Vendimi na duket shumë i ulët, mirë po gjykata ka marrë vendim edhe çka kina na me thonë përtej gjykatës. Mu anku ke mu anku, so kena me arrit qëllimin tonë jetë më po. Ju po prit një dënim maksimal, 15 vjet që është. Po 15, 15. Kodi Penali i Jugosllavisë pe rrok ka qishtu, bilen maksimum. Se për neve edhe 15 vjetë normalisht që është pak. Në sa vene keni po Ali Demaj, sa njerëz e shqiptari ka vra një Zbiçkës? Unë personalisht nuk e kom po që e ka vra asnjë. Unë e kom po që ju ka prin serbëve me hinë fshatin Izbicë. Çka se kom po nuk muna me thonë që e kom po të vro. Mirë po atë ditë në Izbicë nuk ka po zdorsëm. Atë ditë janë një krismat e tenkav, tupav, të kaloshav, të pushkve, edhe janë masakru 137. Edhe dy herë masanena janë vro ka 213, edhe o djeg krejt fshati Izbicë, edhe u plaçkit, janë djeg dy të paralizum në prikolica traktorit, kjo është aja që është. Edhe, po thëmë edhe një herë, dorësëm s'ka pos, po ky çka ka pos nevojë me ardhë në fshatin Izbicë. Kur ardhë me serbë, çka ka ndodhë që kje që ka ndodhë. Nuk mundet më jek ky prej përgjegjësie. As mundet me thonë që s'jam konën. Se s'mundet me thonë. A ka thonë fjalë të rëndë, diçka që ka një dikush ose e ka përmend? Normalisht familjet që kanë një, grotë e kanë një, jau ka shti thikën fyt, i ka plaçkit, i ka rre. Kanë dëshmu këto në gjyq. Kjo është që kanë dëshmu, nuk o që i po thomon, po kanë dëshmu në gjyq.